Gjykata e Tiranës lënë burg pa afat dy autorët e masakrës së javës së kaluar pranë lulishtes 1 maj në Tiranë. Sivas Jelçapo dhe Sahel Sulaj kanë pranuar krimi dhe vetëm njëri prej tyre ka shprehur pendim, duke akuzuar të plagosurin se prej kohësh i poshtëronte. Elvis Gaçaj na poshtëronte, ndaj kishin vendosur për ta vrarë. Sahel Sulaj dhe Vasil Çavo u arrestuan ditën e shtunë si autor të atentatit ku mbetën dy viktima dhe u plagos Elvis Gaçaj, që ishte edhe shënjestra e autorëve. Burg pa afat, gjykata dha edhe për 39-vjeçarin, i cili vijon të jetë nën kujdesin e mjekëve në spitalin e traumës. Por ngjarja javës së kaluar ka nxjerrë në pah problemin që sistemi drejtësisë ka në Shqipëri. Të dy autorët që realizuan këtë atentat kanë qenë të arrestuar, njëri për vjedhje e tjetri për shitje droge, dhe janë lënë sërish të lirë nga drejtësia. Se autorët e kësaj ngjarje ishin arrestuar vetëm pak muaj më parë nga policia dhe ishin lënë të lirë nga drejtësia. Në qoftë se do kishin marrë dënimin dhe ndëshkimin e merituar, nuk do mund të merrnin jetët e dy trinjve tjerë, po morën ndëshkimin e dakordsuar. Versioni i policisë për këtë ngjarje ishte prishje e pazareve të drogës.